personalisht kam shprehur ga dishmërim për t'i vënë në dispozicion telefonin tim si pas procedurave ligjore dhe sot do të paracitem atje për këtë veprim hetimor të nevojshëm për të hetuar atë kallëzim që unë kam bërë. Ashtu siç paralajmëroi në daljen nga mbledhje e grupit të Partisë Demokratike, Gazmen Bardhi u paraqit në prokurorinë e posaçme për t'u vënë në dispozicion telefonin e tyre, apo gjithçka të ishte e nevojshme prokurorëve për të hetuar se nga janë dërguar mesazhe që sipas tij tentojnë të shantazhojnë ato. Duke ju përgjigjur gazetarëve për autenticitetin e përmbajtjes së dokumenteve të publikuara dhe të dërguara edhe në adresë të tij, ai e mohoi kategorikisht që e dorëzova telefonin tim personal për të bërë qyrjen e nevojshme dhe për të marrë gjitha të dhënat e nevojshme prokuria e posaçme për të verifikuar mesazhet shantazhuese që kanë bërritur të shtunën në platformën Signal. Nuk bëhet fjalë për asnjë përgjim real. Ato dokumenta janë prodhuar me qëllim kriminal, kanë ndodhur edhe me persona të tjerë, dhe me njerë, sa po jam njohur me to, kam vënë në djeni prokurorinë e posaçme, sepse në këtë rast kjo ka të bëj edhe me kredibilitetin e vetë prokurisë posaçme dhe me faktin që individ të caktuar me qëllime kriminale përdorin të dhëna që si regull administrohen nga kjo prokurori, duke sajuar përmbajtje të rreme, është tashmë zyrtarisht e konfirmuar që ai format dhe ato procedurë verbale nuk ekzistojnë në përgjimet zyrtare të SKECC-s. Numri 1 i grupit Demokrat u shpreh se mesazhet të tilla shantazhuese u janë dërguar edhe të tjerë deputetëve, ndonëse nuk pranoi të tregoj emra.